tik-tak, tik-tak. Unë jam Deri Menaziri dhe ky është 1, 2, 3, 60 sekundë që jemi për prive. Cili është mendimi i parë me cilin zgjohesh nga gjumi? Po pritoj. Çka të ka shqetësuar kohëve të fundit? E diela. Pse i përton nderimi televizionit? Sepse jam për radio. Kush do që synon nga starin çka duhet me pas parasysh? Me qeni drejt. Intervista për cilën je krenar? Me Hajrie Currin, vajzën e Bajram Currit. Momenti më i sikletshëm karrierë? Kur isha 17 vjet dhe për shkak të moshës nuk arrita me shku në doj që vele. Roli si opinionist në Big Talk Big Brother VIP, qysh po të rezulton? Knaqëshëm, stresus, mirë. Komenti më epik që ke pranu këto ko? Po do kësh dopt. Kush prej banorëve ka fansat më zjarrt? Gjuli, bombardus. Po shtypja që ke kur e dëgjon zërin tën radio? O kuku. Personazh i famshëm që do ta intervistoj e parreshtur. Ismail Kadare dhe jo pa arsye. Gjëja më e keqe e showbizit? Intriga. Më shumë intriga sot apo para 10 vitesh? Sot. Mendimi i parë që të shkon në mendje kur i shef fotot e tua të vjetra nga periudha e art e modelizmit. A je më rëtë normal? Sa i varet prej seksit nga 1 tek 10?